Hello, përshëndetje, mirë se erdhe in this new Albanian class. Today we are going to learn together some useful expressions on how to introduce yourself in the Albanian language. At the end of the lesson, we can also do two activities about reading and comprehension. So, without further ado, let's start with today's lesson. The first phrase that we are going to look today is going to be hello, my name is. Now remember that in the Albanian language we have two expressions to say hello, one for the formal, another one for the informal. So let's say you are introducing to someone you don't know. In Albanian you will say Përshëndetje, emri im është. Përshëndetje, emri im është. And then for informal, Ç'kemi, emri im është. Ç'kemi, emri im është. And then you can also use another informal expression. Hi, I'm. Ç'kemi, jam. And then you add your name. For example, Ç'kemi, jam Claudio. Ç'kemi, jam Claudio. I'm from. Jam nga. Jam nga. For example, I'm from Albania. Jam nga Shqipëria. Jam nga Shqipëria. I'm. What's your name? In Albanian. Jam Claudio, for example. Si e ke emrin? Jam Claudio. Si e ke emrin? I was born in. Jam lindur në. Jam lindur në. Jam lindur në. For example, I was born in Albania. Jam lindur në Shqipëri. Jam lindur në Shqipëri. I live in. Jetoj në. Jetoj në. Jetoj në. I'm a student. Now remember that in Albanian, for the word student, we have two words or two expressions. Now, if you are, let's say, a student from the first grade up to high school, in Albanian we use the word nxënës for male gender and then nxënëse for the female. So here you can say jam një nxënës. Jam një nxënës. Or jam një nxënëse. Jam një nxënëse. And then if you are a student going to college or university, then in Albanian we use the word student for male gender or studente. So here you can say jam një student. Jam një student. Or jam një studente. Jam një studente. I'm retired. Jam në pension. Jam në pension. Jam në pension. I'm self-employed. For the male gender, jam I vetëpunësuar. Jam I vetëpunësuar. And then for the feminine, jam e vetëpunësuar. Jam e vetëpunësuar. I am married, male gender. Jam I martuar.
jam I martuar. And then for the feminine, jam e martuar. Jam e martuar. Jam e martuar. And then the opposite, I'm single. For the male gender, you can say jam beqar. Jam beqar. And then for the feminine, jam beqare. Jam beqare. I have 2 children. Kam 2 fëmijë. Kam 2 fëmijë. Kam 2 fëmijë. I have a big family. Kam një familje të madhe. Kam një familje të madhe. The opposite, I have a small family. Kam një familje të vogël. Kam një familje të vogël. I have a brother. Kam një vëlla. Kam një vëlla. I have a sister. Kam një motër. Kam një motër. Kam një motër. Now, before we close today's class, we are going to look at 2 very important dialects which you can practice your reading and comprehension in Albanian. Now, of course, I won't read the English dialect, but I'll just focus on the Albanian one. I'm going to read it twice. The first time, I'm going to try to read it slow, and then the second time, I'm going to start reading it a bit quicker. So, let's start. Përshëndetje. Unë quhem Ana. Jam nga Spanja. Jam studente dhe po mësoj anglisht. Në kohën e lirë, më pëlqen të shikoj filma dhe të lexoj libra. Kënaqësi që u takuam. Once again. Përshëndetje. Unë quhem Ana. Jam nga Spanja. Jam studente dhe po mësoj anglisht. Në kohën e lirë, më pëlqen të shikoj filma dhe të lexoj libra. Kënaqësi që u takuam. And then, let's see carefully the second dialect. Përshëndetje. Unë quhem Daniel. Jam 18 vjeç dhe jam nga Shqipëria. Jam nxënës në shkollë të mesme dhe po mësoj anglisht sepse dua të udhëtoj dhe të studioj jashtë vendit në të ardhmen. Jetoj me prindërit e mi dhe motrën time më të vogël në Tiranë. Në kohën e lirë, më pëlqen të luaj futboll, të dëgjoj muzikë dhe të kaloj kohë me miqt e mi. Më pëlqen gjithashtu të shikoj filma
dhe të mësoj gjëra të reja në internet. Kënaqësi që u takuam. Now, once again. Përshëndetje, unë quhem Daniel, jam 18 vjeç dhe jam nga Shqipëria. Jam nxënës në shkollë të mesme dhe po mësoj anglisht sepse dua të udhëtoj dhe të studioj jashtë vendit në të ardhmen. Jetoj me prindrit e mi dhe motrën time më të vogël në Tiranë. Në kohën e lirë, më pëlqen të luaj futboll, të dëgjoj muzikë dhe të kaloj kohë me miqtë e mi. Më pëlqen gjithashtu të shikoj filma dhe të mësoj gjëra të reja në internet. Kënaqësi që u takuam. Thank you for watching and do not forget, subscribe for more videos. See you in the next one.